Ты сейчас салакты? Pasolda, ndërtimin e ndërtesa, ndryshme. Shku po kërës? A? Kërës këtë? Dojen gjitha shka ndërtojë ndërtesat, ka t'i pari I dyqanet, së kur për pari që në plastik qëta, plus ka kanale harmonike që të jenë. Me tre kanale të jenë akordeonet që që I lënë këtë palionë në krah. Zekonisht trafiqe të mojnë ma shumë. Këtu jenë për të rasa. Shtë e në fasadë, ka t'i parë të ndërtesa që kanë drejqë të qemën. Fasadë gjusë më strukturale, kje dhe strukturale. E që shtë ka pak, janë një zbënë më zhenovë s'kinë. Ka shtë një bëshë. E dhe da që më një dhe të këllë gjë.